Veç siteve të njohura arkeologjike në jug të vendit të shtuar një tjetër mundësi për turistët. Bëhet fjalë për rrugën që afro 200 vjet më parë u përshkruan nga poeti i njohur anglez Lord Byron, e cila është përfshirë në paketa turistike të shumë shteteve. Shënimet e poetit dhe letërkëmbimi me nënën të botuar në një libër paraqesin rrugëtimin e tij në një territor të virgjër si ai i Shqipërisë e asaj kohe, që për shumë nga vizitorët e huaj ka mbetur i tillë edhe sot. Pak a shumë ne jemi si Byroni, pasi po ecim në përgjurmët e tij. Por unë do të shkruaj në Daily Photograph historinë e udhëtimit ashtu siç është, ndërkohë që Byroni kishte atë atmosferën romantike, duke e kthyer në të mrekullueshme çdo gjë. Mendonim se do të kishte ndryshuar shumë që nga koha e Byronit, por vendi vazhdon të mbetet i mrekullueshëm. Më thanë se ushqimi nuk ishte fort i mirë, por deri tani kam përshtypjet më të mira. Lord Byroni erdhi në Shqipëri pasi kishte kaluar më parë nëpër Portugali, Spanjë, Itali, Maltë dhe Greqi dhe erdhi në Shqipëri duke vlerësuar shumë vendin, por njëkohësisht edhe njerëzit e Shqipërisë, sidomos nëpërmjet Ali Pashës. Turi zgjat 10 ditë përmes kalërimit në zona si Nepravishta, Libohova, Erindi, Zagoria dhe Këlcyra. Rrugëtimi në gjurmët e Lord Byronit ka ngjallur interes të madh jo vetëm për turistët anglez, por edhe për ata australian dhe kanadez.